Të nderuar televizionist, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin e përjavshëm Besimi Krishter Ortodox. Në këtë emision dua të trajtoj një temë në lidhje me ndeshjen shpirtërore, me atletizmin shpirtëror. Jeta e krishterë përbën një përpjekje të vazhdueshme për të qëndruar veten, të ndalojmë pasionet dhe dobësit tona, të luftojmë mëkatet që na mbajnë larg nga Perëndia i tërshen. Kjo përpjekje, të dashur më Krishtin, nuk është e lehtë. Nuk është për një kohë, është e vazhdueshme deri në fund. Ajo kërkon para përgatitje të vazhdueshme, punë të rrept, ushtrime, përpjekje si fizike dhe një luftë shpirtërore. Zoti Krisht paralajmëroi që të hym në mbretërinë e qiejve nuk është e lehtë, por është e vështirë, është e pamundur për njerëzit, por Perëndia e hapi këtë rrugë, ishte i pari Krishti që kaloi nga kjo rrugë, po ai i thotë dhe besimtarve, esni nga rruga e ngushtë, që të shonë një jetë, dhe shmangu rrugës së gjë që të shonë në humbje, sepse nga kjo rrugë e ngushtot, shumë do të dëshirojnë pak do të arinë. Por, Zoti Krisht thot po ashtu për ata të krishterë që janë të lodhur nga bara e mëkatit, ose dhe nga stërvitja e jetës shpirtërore dhe vetëpërmbajtjes. E janë tek mua njerëz të munduar të lodhur, jep mani mua barën, mësoni nga mua se jam i përullur nga, i butë dhe i përullur nga zemra, sepse bara ime është e lehtë dhe zgjedhja ime është e ëmbël. Krishti na i lehtëson barrën. Krishti na i bën të ëmbël përpjekjen shpirtërore, sepse, neve përjetojmë që tani gëzimet e mbretërisë së qiejve. Prandaj të gjitha gjërat që ne përpiqemi marrin kuptim. Dhe etrit e përmbledhin përpjekjen e të krishterë me shprehen jep gjak, do me thëmë përpjekje fizike dhe do të marrë shpirt. Shumë merë përpjekja shpirtërore të krishterë ngjan me një përpjekje të atletve që konsiderohet dhe si një përpjekje shpirtërore. Nëse ne kërkojmë në fjalorin interpretimin e fjalës në ndeshje, që thot athlos ose athlisi, që vjen nga greqishtja, do të thot një përpjekje fizike që dikush e ushtron personalisht, një stërvitje që të arrijë qëllimin që është fitoria. Përcaktimi i mësipër na kujton përpjekjen e çdo të krishteri që të kapërcej, si thamë në fillim, gjendjen mëkatare, dobësitë e tij personale, të forcojë vullnetin e tij, të marrë çmimin e shpëtimit të shpirtit. Jo rastësisht brenda dhjatës së vjetër apostull Pavli përdor këtë fjalë, pra atlet, për të ikonizuar jetën e të krishterëve. Kështu ai i karakterizon krishterët si atë që garojnë në stadium, që është stadiumi i jetës. Dhe ashtu si atletët që kërkojnë të marrin çmimin e fitores, patjetër që ata bëjnë një jetë të caktuar, një jetë të kontrolluar, të balancuar me ushtrime trupore, me shpirtërore, larg abuzimeve, që trupi i tyre të jetë i forcuar dhe t'i nështrohet qëllimit, pra garimit, kështu bëjnë edhe i krishteri. Me anë të vetëpërmbajtjes, lutjeve, kreshmës, ai kontrollon trupin e tij, pasionet trupore dhe i jep përparësi gjërave shpirtërore që të dalë fitimtar kundër mëkatit, kundër djallit, dhe kështu të kurozohet me nder dhe lavdi. Shikoni çfarë thot konkretisht apostulli Paul në letrën drejtuar Korintasve. A nuk e dini se vrapuesit që në stadium që të gjithë vrapojnë, po një e merr çmimin. Kështu vraponi që ta merrni. Edhe çdo vrapues e përmban veten nga të gjitha, ata pra që marrin një kurorë që prishet, kurse ne një kurorë që nuk prishet. Unë pra kështu vrapoj, jo sikur jam në dyshim, kështu luftoj me grusht, jo sikur era erën, por mendoj trupin tim dhe bëj sklav, se mos pasi tu kem predikuar të tjerve, unë hiqem poshtë. Si trajner, ne dim se ai ka përgjegjësinë të vendosë një program stërvitje të rrept, që t'i drejtoja ta pra nga një nivel i ullët në një nivel më të lartë në garim që atleti pra të marri çmim. Të njëjtin gjë bën apostull Pavli, a i si një trajner shpirtëror me përvoj, i nxit besimtarët një program të caktuar stërvitje shpirtërore. Këtë shikojmë në letrën e apostull Pavli drejtuar Timotheut, birit dhe bashkëpunëtorit e tij. Shikoni çfarë i shkruan ai. Po ti o njeri i Perëndis, hiq dorë nga këto dhe ndiq drejtsinë, shpresëtarinë, besimin, dashurinë, durimin,
butësi, lufto luftën e mirë të besimit, rrok jetën e përjetshme, në cilën edhe u thire dhe rrëfeve rrëfimin e mirë për para shumë dëshmimtarve. Të njëjtën gjë bëjnë dhe etrit shpirtëror në ditët e sotme. Ata na vendosin rregulla, kanone, na vendosin programe shpirtërore, lutje, kreshëm, agripnim, metani, na distancojnë nga mëkati, në mënyrë që të na sillin në rrugën e drejtë dhe të na forcojnë në ndeshjen e mirë të besimit. Duke qenë se gjithmonë ekziston rreziku i devijimit prej qëllimeve tona shpirtërore, prej përpjekjeve tona frytëdhënëse që për shkak të plogështisë son, për ta cilësuar son ato mund t'i humbasim, atëherë apostulli Pavli na paralajmëron që të kemi kujdes nga fryma e botës, mos të rëmbemi me tepri nga kujdesi për trupin, më shumë të kërkojmë vlerat dhe dobin tonë shpirtërore. Shkoni çfarë thot përsëri tek letra Timotheut. Edhe për përrallave të ndyra plakash i dorpër, fjalëve të kota, përrallave, sajesave, dhe stëri vite veten tënde me besim të mirë, sepse stërvitja e trupit thot është e dobishme për pak kohë, por besimi i mirë është i dobishëm për të gjitha, sepse ka premtim për jetën e tanishme dhe për atë që do të vijë. Nëse do të sjellim në kujtesë këto fjalë të apostullit Pavlit dhe t'i kthejmë ato në kushtet të sotme, do të shohim se stërvitja shpirtërore është shumë e rëndësishme për jetën e tashme ashtu dhe për të ardhmen. Nëse neve stërvisim një trup, ne sado që ta stërvisim një trup, ta kemi të shëndetshëm, të fortë fizikisht, prapë ai trup një ditë do plaket dhe do vdes. Kurse një shpirt i stërvitur, ai kur nuk vdes. Madje shpirti është ai që jep jetë trupit. Kështu që garimi shpirtëror ose stërvitja shpirtërore është shumë e vlefshme sa e trupore, është edhe për këtë jetë, edhe për jetën e përjetshme. Apostulli Pavli thekson vazhdimisht përpjekjen në mënyrën që i krishteri të mundohet fitoj kurorën që Krishti e ka premtuar, që të luftoj si pas regulave dhe porosive të ungjillit. Dhe nëse dikush ndeshet, thot, nuk kurorëzohet nëse nuk ndeshet si pas ligjit. Prandaj të dashur më Krishtin, ashtu si atletët, kanë regulat e tyre në garim, edhe ne kemi regulat tona në garimin shpirtëror. Këto regula janë porosit e Krishtit, janë mësimet, doktrina e kishës, janë kanunet që na vënë ati rëfyës. Pra, vetëm në përmjet këtyre, ne mund të arrijmë në fund të garës dhe të kurzojmë nderë dhe lavdim. Apostulli Pavli thekson fjallën vigjelencë shpirtërore. Shikoni çfarë thot ai, në letrën dërguar Filipianëve. Jo se unë tashmë e kam marrë çmimin, apo se jam bërë i përsosur, por e ndjek se mbas edhe kap, gjë për të cilën edhe u kapa prej Krishtit Jesu. Vëllezër, unë se numëroj veten time se mora atë, pra medaljen, po një gjë bëj, duke haruar ato që janë prapa dhe duke ushtrirë në ato që janë përpara, sulem drejt qëllimit për çmimin e thirrjes Perëndisë për së larti në Krishtin Jesu. Pra, apostulli Pavli na këshillon që neve nuk duhet të qëndrojmë në arritjet që kemi kapur dhe përfituar deri tani. Sepse ndodh kjo që neve ta kthejmë kokën pas dhe të mburremi dhe të ndihemi rahat me ato që arritëm. Por duhet dini se njeriu nuk është një qenie statike. Njeriu nuk është si një objekt që vendos atje edhe nuk lëviz. Njeriu është një qenie dinamike. Ai lëviz gjithmonë, o për lart, drejt Perëndisë, në jetë të moralshme, të virtutshme, në shenjtëri deri në hyjnizim, dhe kjo nuk mbaron asnjëherë, as në këtë jetë, as në përjetësi, ose njeriu zbret poshtë në dekadencë, duke bërë ngjashëm me diallin, madje në jetë dhe mëkesë diallit. Prandaj, asnjëherë nuk duhet të mendojmë se tani arritëm, edhe nuk duhet të pushojmë pak. Jo, në çdo ditë duhet të garojmë, duhet të ngjitemi deri sa ta përfundojmë garën. Dhe kur përfundon gara? Gara e përfundon mbas vdekjes son dhe mbas gjykimit të Perëndisë. Thuhet se djalli e tundoi shën Andonin e madh edhe mbas ja i dha shpirtin. Pra kur shën Andoni i madh po shkonte drejt qieve, për të shkuar në portat e parajsës, po kalonte në për ato doganat ajrore të demonve, djalli i shkonte nga pas dhe i thoshte këto fjalë, Andon më munde, Andon më munde. E bënde këtë, që ta tundonte Shën Andonin që ai të kthej, i thoshte po të munda. Por, Shën Andoni akoma nuk e kishte mundur djallin, sepse akoma nuk ishte marrë kurorën e fitores, akoma nuk kishte marrë çmimin nga Zoti, sepse vetëm kur merë çmimin, atere po,
ti mund të shpallësh një fitues. Prandaj dhe shënandoni në fliste. Vetëm kur hyri në parajs dhe mori aprovimin dhe përqimin e Perëndis dhe kurorën e lavdis, atë thuhet që ai nxori pa kokën nga dera e parajs dhe i tha, tani të mundo. Prandaj të dashur më krishtin, bëni kujdes, sepse lufta shpirtërore është deri në fund dhe djalli kërkon nga vëj strekëmça për të rrëzuar deri në momentin e fundit. Prandaj duhet të jemi konsekuent deri në fund. Nuk duhet kënaqemi me ato që kemi arritur, siç thot apostulli Pavli, po të shikojmë përpara, të vazhdojmë përpara, drejt thirrjes së Perëndis prej së larti në Krishtin Jesu. Ndërgjegja e kishës prej shekujve të parë dhe në vazhdim, duke ndjekur frazën e apostullit Pavlit, atletët e Krishtit, i karakterizon dhe martirët dhe homologjetët e besimit si atlet dhe artofor. Kemi shumë në sinaktarët e kishës ku na tregohet për shenjtorë të cilët atletizuan, thuhet. Fjala atletizuan do thotë u ndeshën. Për shembull, kisha për martirët thotë martirët të shenjtë që atletizuan dhe morën kurorën, siç Shën Gjergji, Shën Dimitri, Shën Parashevia Athofore dhe shumë shenjtorë të tjerë. Me shfaqjen e lulëzimit të murgjerisë, sidomos mbas shekullit të 4. Atëherë kemi një tjetër atletizim, sepse pushoi përndjekja e kishës, që gjatë 3 shekujve të parë dolën 11 milion martirë, paktën aq njohim, por ka dhe më shumë. Atëherë, me që u vendos një paqe dhe u largua martirizimi fizik, të krishterët e devotshëm kërkuan një tjetër martirizim, martirizimin e ndërgjegjes. Ata shkuan në shkretirë në vëndet shkreta dhe filluan një jetë asketike, të luftojnë me pasionet e tyre, të zhdukin mëkatet e tyre në përmjet ushtrimit të rreptë, të kreshmës, të agripnis, të lutjes së vazhdueshme dhe kështu arritën atë, si them, atletizmin asketik. Dhe përmes përvojës së këtyre asketëve të shkretirë dhe të etërve të kishës, u artua njësër shkrimesh me përmbajtje asketike dhe niptike, që mësojnë të gjithë krishterët si të përjetojnë në jetën e tyre të përditshme një frymë asketike dhe luftuese për betejat shpirtërore. Le të vërejmë disa nga fjalët e këtyre asketëve të mëdhenj, të cilët janë profesor të shpirtit. Shenandolli Mall shkruan për luftën kundër pasioneve. Shikoni çfarë thotë ai. Nëse kujdesemi që të shërojmë dobësitë tona trupore, shumë më tepër duhet kujdesemi për të shëruar dobësitë e shpirtit, pasionet e tij. Është në dorën tonë që të jetojmë në mënyrë që i pëlqen Perëndis. Askush nuk mund na detyrojë të bëjmë keq pa vullnetin tonë. Ai i cili e ka kuptuar se çfarë shpirti, jeton në mënyrë të drejtë dhe nuk i bindet trupit të tij. Ai i cili mundohet për shpirtin e tij, le të mos mbas guximin e tij nëse rrëzohet, po të ngrihet dhe të fillojë të luftojë përsëri. Deri në frymën e fundit duhet ngrihemi dhe luftojmë përsëri. Ai i cili mund pasionet e trupit, kur rrëzohet me papritshmëri, e bëhet i papritshëm, pra i merr jetën e përjetshme. Nëse nuk do të ekzistojnë pasionet, nuk do të ekzistojë luftë për virtutin. Prandaj në një vend tjetër ai thot, hiqja botës tundimet dhe askush nuk do shpëtojë. Shumë njerëz thon, pse Zoti e ka lënë djallin? Pse Zoti i ka lënë tundimet, pse Zoti i ka lënë provat? Nuk mund ta bënte një rrugë të lehtë, një autostradë pa probleme, ë? Patjetër që Zoti mund ta bënte atë, nuk e kishte vështirë, sepse ai i shlyvi gjithë mëkatet tona. Por Zoti kërkon që ne të atletizojmë, ne të garojmë, ne të ndeshemi me armikun, me pasionet, me dobësitë tona, që mbas pagëzimit na vin nga jashtë, sepse para pagëzimit janë brenda nesh, para pagëzimit gjithë jemi të lindur, të rritur, të robëruar në mëkat, por me pagëzimin mëkatet falen, djalli del jashtë me anë të egzorcizmit dhe na lufton nga jashtë dhe lejon Perëndia të na luftojë që ne të luftojmë me atë, të luftojmë me pasionet, të garojmë për virtutin dhe kështu të kurorëzohemi. Zoti nuk do vetëm shpëtimin ton, por do dhe lavdin ton, do dhe nderin ton, ashtu si një prind. Nuk do vetëm ta ushqej dhe ta vesh një fëmijë, po i arsimon atë, edukon atë dhe ka ambicie prindi i mirë që fëmija ti të përparoj, të bëhet dikushi, thesh, për gëzimin e fëmijës, po dhe të prindit dhe për të mirën e shoqërisë. Aq më tepër Perëndia. Do që ne të krishterët të garojmë që të fitojmë, prandaj të dashur më Krishtin, janë të domosdoshme tundimet, sepse ato na mbajnë një jetë shpirtërore të gjallë, por
si stash, na ruajnë edhe nga plogështia, por mbi të gjitha, na japin mundësi të atletizojmë dhe të fitojmë që të kurrëzohemi me nderin e lavdi. Një tjetër murg i shenjtë, Evangrio, thot, a i cili mund zemërimin, mund edhe demonët. A i cili është shërbëtori zemërimit, është i huaj për rrugën e shpëtimtarit tonë. A i cili kreshmon dhe vetë përmbajet, por zemërohet, gjason me një anije cila lundron në det, duke patur si kapiten demonin dinjak. Madje edhe nëse të tjerat na konsiderojnë si të ditur, të tjerë na konsiderojnë si të ditur, nuk duhet bëhemi pjesë e diturisë, ne duhet bëhemi, nuk bëhemi dot pjesë e diturisë shënore, derisa zemërohemi, thot, sepse është shkruar në kreun e të paditurve prehet zemërimi. Këtë ka thënë Ava Kasiani. Shikoni çfarë thotë shenjtori. Pra, jeta shpirtërore është një përpjekje dhe një garim shumë i vështirë se ata që merren me aktivitete trupore fizike, pra që garojnë për të fituar çmime në përpjekje trupore, sepse jeta shpirtërore ka përpjekje më të mëdha, më vetmose, sepse lufton me pasionet. Një nga pasionet që ne duhet luftojmë, siç e tha dhe shenjtori, është zemërimi. Të gjithë na kap zemërimi, na kap shumë lehtë, indignata, dëshira për akmarje. Por shikoni se çfarë thot shenjtori, çfarë të këqijash na sjell zemërimin. Prandaj ai që mund zemërimin, ai vërtet ka një merit të madhe dhe fiton një medalje të madhe, dhe zemërimi nuk mundet kollaj. Mundet me shumë vështirësi. Një tjetër pasion që drejton shpirtin mëkatet e tjera dhe largon nga Perëndia është lavdërimi i kot. Sepse ai ia portat dhe për shumë mëkate, si tradhtari që ia portat e kështjellës. Që dikush të dalë fitimtar kundër pasioneve të mëkateve, nevojiten një përpjekje e madhe, jo vetëm trupore me kreshëm e vetëm përmbajtje, por dhe shpirtërore. Një shmangje nga mëkatit. Shikoni çfarë na thuhet. Etrit nuk ka dhënë një kanon kreshme as në mënyrë ushqimi, as në një mënyrë konkrete, sepse nuk kemi të gjithë të njëjtën fuqi. Por ka dhënë një qëllim t'i largojmë patjetër ushqimit të tepër, të urrejmë ngopjen me tepri, ushqimet t'i përdorim sa të mundim të jetojmë dhe jo të slavërohemi në dëshirën e shijimit të tyre. Nuk mjafton vetëm kreshma trupore që të fitojmë pastërtinë e zemrës. Ajo duhet të shoqërohet me lutje të vazhdueshme. Për pastërtinë e shpirtit nuk mjafton vetëm përmbajtja nga disa ushqime. Kreshma duhet të shoqërohet me largim prej argjendashjes, zemërimit, mburjes, lavdis boshe dhe për çdo mendimi të pamoralshëm. Shëndia dohu i fotikës tekson, kreshma është një met me ancilet fitohet dituria. Nuk largohemi për ushqimeve se janë të këqija, por sepse duam që të përmbajmë mishin ose dobësit e mishin. Prandaj, të dashur më Krishtin, është ajo që e thamë dhe përsërisim, që etrit e kishës na tregon një ushtim të balancuar vetë përmbajtje, si nga kreshma, që është një mjet, po jo qëllim, e cila duhet të shoqërohet edhe me kreshmën shpirtërore. Një alternim, sepse ndonjëherë na ndodhë kjo që neve kreshmojmë nga disa ushqime me bashkëtazore dhe na duket se kjo mjafton. Jo, kreshma atëre kthehet një dietë, nuk është një ushtrim. Kreshma nga bingopja ose nga kënaqësia që na jep ushqimi, na ndihmon që duke filluar nga këto gjëra, atëre të krijojmë vetëpërmbajtje nga gjërat më të vështira, që siç thamë më përpara, janë pasionet, zemërimi, është lavdidashja, është argjendashja ose epshi e të tjera e të tjera. Të gjitha këto pra ndihmon njëra tjetër. Pra kreshma trupore ndihmon kreshma shpirtërore dhe kreshma shpirtërore i jep kuptim kreshmës trupore. Lufta për shlirimin e pasioneve ndikon në marrëdhëniet tona me njerëzit e tjerë. Cilësitë e jetës sonë shpirtërore pasionohen dhe në mjedisin ku ne jetojmë. Nëse dëshirojmë të kemi lidhje të krishtera, duhet që fillimisht të ndryshojmë veten tonë dhe të përpiqemi të ndikojmë shpirtërisht edhe tek të tjerët. Ava Kasiani shkruan në lidhje me këtë gjë. Rregullimi i shpirtit tonë dhe fitimi i paqes nuk arrihet prej zemërgjërsisë të tjerëve për ne, po prej durimit që dhe sjelljes tonë ndaj të tjerëve. Pra, si të kuptojmë këtë fjalë?
Shpeshherë neve ankohemi se njerëzit nuk na kuptojnë ose ambienti ku jetojmë nuk është i favorshëm për ne, prandaj ne nuk jemi të qetë dhe nuk jemi në paqe. Por nuk është kjo. Problemi është i joni, jo i njerëzve dhe jo i ambientit. Prandaj neve duhet të pastrojmë veten nga pasionet, nga konfliktet e brendshme shpirtërore, dhe atëherë duke vendosur paqe me veten, ne do të vendosim paqe edhe me tjerë, si thotë Shën Serafimi Sarov. Vendos paqen me veten dhe mirat të tjerë do jenë paqe me ty. Jo vetëm njerëzit, por dhe natyra, edhe shtazët, dhe gjithë kafshët e egra do jenë në paqe me ne. Këtë e shikojmë jetën e shenjtorëve, se cilët ata vendosën paqen e tyre, pra duke larguar pasionet e zëmërimit, inatës, lavdidashës, egoizmit, gjithçka që ndan nga Perëndia dhe nga njerëzit dhe konfliktuon vetveten, dhe marrëdhëniet edhe me natyrën, dhe këta kur u vendos paqja, pra arritën atë papasionshmërinë, gjithçka rreth tyre rezulton te paqja. Edhe armiqtë e tyre bëheshin paqësorë, edhe kafshët e egra, egërësia bëheshin paqësorë. Të luftojmë gjithë pasionet e shpirtit, sepse nëse imposhtim ato me hirën e Perëndisë, mundemi që të jetojmë jo vetëm me njerëzit, po dhe me bishat e egra. A kuptoni? Këtë e kanë thënë shenjtorët. Shën Maksim Pohusi thot në lidhje me marrëdhënien tonë me njerëzit se ai që ndryshon sjelljen e tij ndaj njerëzve në përputhje me karakterin e tyre, nuk ka dashuri Perëndie. Sepse në këtë mënyrë një njeri do ta dojë dhe tjetrin, dhe do ta urrej. Nëse nuk do që të largohesh prej dashurisë së Perëndisë, mos lejo ndonjë që të vdes i shqetësuar dhe i pikulluar prej teje, dhe të mos vdesësh dhe ti i shqetësuar dhe i pikulluar prej ndonjë njeriu tjetër. Pra, shenjtori, Shën Maksim Pohusi, njerëz me shumë përvojë shpirtërore, na thonë se neve nuk duhet të përshtatemi karakterit të njerëzve, duke krijuar mënyra hipokrite të komunikimit me tyre, por neve duhet të duam Perëndin me gjithë mendjen, me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë fuqin ton, dhe duhet duam të afrohemi si vetveten. Dhe dashuria e vërtet është në fillim do veten, pasaj do tjetrin. Në qoftë se ti nuk e do veten, në qoftë se ti nuk shëron veten tënde, si do pretendosh se ti do shërosh të tjerët? Prandaj ndodh kjo çudi të dashur me Krishtin. Me ata që sot qeshim në mëngjes, me ata zihemi në darkë. Pra ne kemi një personalitet të dyfisht, sepse nuk kemi paqe, nuk kemi bërë vetvetja, jemi të dyzuar. Prandaj duhet të bëhemi një me Perëndin, me anë të ushtrimit, jetës shpirtërore, të largojmë pasionet, të largojmë tundimet, ose të i përballojmë tundimet, dhe atëherë neve do dim të cilësohemi edhe me njerëzit e tjerë. As nuk do t'i dëmtojmë ata, por as ata nuk mund të na dëmtojnë neve. Një nga pasionet më të vështira për të luftuar është mburja lavdidashja. Ajo hyn shumë lehtë tek çdo njeri, për ta orientuar nëse ai nuk është i zgjuar shpirtërisht, nuk është vigjilent, nuk ndeshet që në fillim me mburjen, por e lejon të penetrojë. Mund të jetë e pranishme në çdo veprim, në çdo fjalë, në heshtje, në vigjilencë, në kreshëm, në lutje, në përdëllim. Për shembull, është ajo e tundon dhe rrëzon në lavdit kot, për shembull, atë që nuk e mashtron me pasuri e krenon me anë të varfërisë. Atë të cilin nuk e bëri krenar me fjalët e tij të mençura e rrëzon për shkak me një mendim krenar se ai është një njerëz që kreshmon. Kur krenaria dominon shpirtin e shkatron të gjithin. Dëshmimtar për këtë rënje që bën krenaria është kryeangjëlli Eosfor, i cili e ra nga qielli për shkak të krenarisë, na thot Ava Kasiani. Një rëndësi parësore për përballimin e krenarisë të lavdisë së kotë është ndërgjegjja e vullnetit ton egoist. Pra ne duhet jemi të ndërgjeshëm se kemi një vullnet egoist. Dhe ne duhet e që dorë nga vetvetja, nga vetvendosja. Shikoni çfarë thot Ava Nil Asketi. Mos u lut të bën ato që ti dëshiron, por në lutjen tënde të thuash, u bëv dëshira jote, jote tek mua. Lëre tek Perëndia me besim nevojën e trupit tënd. Dhe kjo tregon se ke lënë tek ai dhe nevojën e shpirtit tënd. Thot Ava Nil Asketi. Ai cili është i gatshëm që të përpiqet për luftimin e pasioneve të shpirtit, duhet të di
se për këtë gjë nevojitet përpjekje madhe dhe durim, sepse në të gjitha stadet e ndese shpirtërore do të përbadhet me tundime, me mendimet këqia të të ligut. Pra, sa më lartë në ngjitemi në shkallën e virtutit, aq më shumë dhe intensifikohet lufta demoniake. Sa më shumë hirë në avi Perëndia, në përpjekjet tona, aq më tepër tundohemi nga i ligu. Pra, është në mënyrë të balancuar gjithçka. Kështu që mos kujtoni se duke ecur në jetën shpirtërore lufta do ndaloj. Ajo ndalon vetëm atëre ku ne kemi arritur në pjekurinë shpirtërore, në moshën e Krishtit, në atë përsosmëri që fatkesisht pak e arrin gjendjen e papasionshmërisë që në këtë jetë. Shumica luftohen, tundohen gjatë gjithë jetës së tyre. Shikoni çfarë thotë një tjetër shenjtor. Mos thuaj se ke fituar virtutin pa u hidhuruar më përpara. Virtutin që ke fituar merati nuk është i sprovuar. Ai që lutet për të gjithë, ata që i bëjnë padrejti, e godet demonin me vroll. Ai që reagon kundër atyre që e padrejtojnë, plagoset për vetë demonve. Akuzimi për njerëzve sjell dhimbje në zemër, por e pastron atë që duron. Prandaj të dashur më Krishtin, ne nuk do të çuditemi se sa më tepër përparojmë në jetën shpirtërore, aq më tepër dhe keq kuptohemi nga njerëzit, ëh? Sepse ata njerëzit drejton tjetër kush, i drejton demoni. Kështu që mos u çuditni kur shikoni në jetën shenjtorëve që ata arritën në shkallë shenjtërie shumë të lartë, por keq kuptoheshin nga njerëzit, akuzoheshin nga njerëzit, madje dhe vriteshin nga njerëzit. A nuk i ndodhi kjo Zotit Jezu Krisht? A nuk i ndodhi kjo Shën Joan Parense Pagëzor? A nuk i ndodhi kjo apostëve? A nuk i ndodhi kjo Shën Joan Gojardit? Shënektarit, dhe shenjtorëve të tjerë deri në ditën e sotme, patjetër. Kështu që asnjëherë mos u keq kuptoni pse njerëzit ju veçojnë dhe nxjerrin emrin tuaj për të keq për shkak të birit njeriu. Sepse kështu veprojnë dhe me profetët, kështu veprojnë me shenjtorët, kështu veprojnë dhe me Zotin. Kjo është jeta shpirtërore. Ky është trendi i jetës shpirtërore. Prandaj duhet jemi të ndërgjeshëm, se shpesh neve skandalisemi dhe themi ç'po na ndodh kështu. Ne në vend që të fitojmë simpatinë e njerëzve se jemi të krishterë dhe bëjmë mirë, ne na krijohet antipati. Por çfarë thot Zoti? Mirë juve, ku njerëzit flasin të gjithë mirë për ju. Pra, është e pamundur që të bësh një jetë shpirtërore sipas porosive të Zotit dhe të gjithë njerëzit të duan, të gjithë njerëzit të përkrahen, të duart trokasin. Kur? Sepse jo të gjithë njerëzit janë në të njëjtin mendim. Vetëm parajs po ka të njëjtin mendim. Kurse këtu në tokë ka diversion mendimesh, ka konflikte mendimesh dhe veprimesh, sepse në këtë botë është edhe Zoti, është edhe djalli. Ka leje djalli deri kur të vijë Zoti që ai na tundoj, dhe na ngrejë dhe njerëz me opinionet e tyre kundër nesh, me veprimet e tyre kundër nesh, madje edhe natyrën kundër nesh. Kështu që patjetër të dashur më Krishtin ne do kemi konflikte. Dhe asnjëherë nuk duhet të skandalisemi. Krishti thotë nëse më dëgjojnë mua, do të dëgjojnë dhe ju. Nëse nuk dëgjojnë mua, nuk do të dëgjojnë as ju. Nuk ka shërbëtor më të madh se mësuesi. Pra, kur u përndoq Krishti, do përndiqemi edhe neve. Lehtësisht mund të bijem në kurthin e pasioneve pa kuptuar. Shikoni çfarë thot Mark Asketi. Ai i cili nuk di pritën e armiqve, vritet lehtësisht. Edhe ai që nuk i di shkaqjet e pasioneve, bie lehtësisht. Kur djalli gjen një njeri që merret me trupin e tij në mënyrë hiperbolike, fillimisht jeq dijen e gjërave ujinore, më pas i pret shpresën e tij tek Perëndia. Prandaj të dashur më Krishtin, sipas shenjtorëve, ne duhet jemi ndërgjegjës për sëmundjet tona. Është si me trupin ton. Nëse ne nuk dimë se çfarë të mbetash ka trupi ynë, çfarë sëmundje trashëgojmë ose fitojmë, atëherë ne do rrezikojmë gjithmonë trupin ton. Ku si fillon shërimi i një sëmundje? Kur ekzaminohet sëmundja? Kur je i ndërgjeshëm çfarë sëmundje ke? Atëherë fillon bashkëpunimi me mjekun. Atëherë fillon terapia, atëherë fillon dhe shërimi. Kështu është në jetën shpirtërore. Ne duhet dim ku kemi dobësitë. Kemi dobësi që trashëguara dhe të fituara. Kemi disa mure të plasaritura, disa dyert të jo të mbyllura plotësisht. Aty hyn djalli. Prandaj atje ku kemi dobësi, atje dhe duhet të përforcojmë që kështu, si them, ti qëndrojmë me gatishmëri sulmeve të ligut. Le të shikojmë pra dhe disa jeron bashkohor se çfarë na ka thënë në përpjekje që të bëjnë krishterët për shëndrimin e shpirtit, pastrimin e zemrës nga pasionet dhe dëshirat mëkatare. Ji pasur,
duhet luftosh që të mos bësh i varfër nga paratë tua. Duhet përpiqesh që t'i japësh tot. Mundim nuk është vetëm të durosh varfërinë, por edhe të mësosh t'i japësh nëse ke. Ndoshta ky është mundimi më i madh. Je i shëndetshëm apo je smur, duhet përpiqesh tot në mënyrë që me sëmundjen të jesh i dobishëm për veten tënde, ndërsa me shëndetin e mirë të jesh i dobishëm për të tjerët. Hierondi Joil. Çfarë thot Hierond Porfiri, një shenjtor i kohëve të fundit? Mos lufto që të shënjërosesh të keqen për shpirtin tënd. Mbill të mirën, dhe ajo do ta dëbojë të keqen. Gjendesh brenda një llome të errët dhe përpiqesh që me duart e tua të largosh errësirën? Errësira nuk ikën në këtë mënyrë. Hap dritaren që ty drita e Perëndisë dhe errësira do të largohet. Ju keni rrugën tuaj, po Iliku vjen dhe ju tërheq prej mendje. Mos e ktheni që të diskutoni dhe të përleshini me të. Esni në rrugën tuaj dhe ai do të detyrohet që t'ju lërë të qetë. Një tjetër shenjtor, Hierond Efrem Katunaqoti, thotë: "Për jush varet që mendja juaj të jetë e qetë dhe normale. Nuk varet nga tundimi nëse ju sulmon. Vetë ti do të bësh shkak për shpëtimin tënd. Prej teje varet. Kur ti dëshiron shpëtimin tënd dhe mundon veten tënde, të gjitha do shkojnë më së miri." Dhe një tjetër shenjtar i kohëve sonë, Theodori Edezës, thotë: "Pasionet trupore dhe materiale paksohen dhe të kuren me gjërat trupore, ndërsa pasionet shpirtërore zhduken me prurësinë, butësinë dhe dashurinë." Prandaj, të dashur më Krishtin, kemi një garim të fort, një garim i cili ka kërkesa shumë të larta për një jetën shpirtërore, dhe jo të gjithë që fillojnë garën të gjithë e përfundojnë. Prandaj, duhet përpiqemi, duhet të atletizojmë, duhet të garojmë sipas rregullave, ligjeve, porosive të Zotit, mësimeve e kanoneve kishtare, këshillave dhe këshillave dhe atyre çfarë na jep ati shpirtëror, që kështu të shkojmë deri në fund, në finish, që të garohemi dhe e mbyllim këtu edhe me një shprehje të Hierond Efrem Katunaqotit. Do të bësh durim për pasionet e tua. Do të bësh durim dhe për të mijat. Kështu do të bëhesh shenjtor. Prandaj, Zoti na thot, kush do duroj deri në fund, ai do shpëtoj. Le të vazhdojmë garimin ton shpirtëror, me përpjekje të sinqerta, me vetmohim, me lutje, me kreshëm, me pendim rrëfim, me kungim dhe me durim. Sepse patjetër që nuk jemi vetëm. Zoti është me ne dhe ai do ta mbaroj veprën që ka nisur tek ne. Dhe në fund, duke shkuar në finish, do na kurorëzoj me nder lavdi, ashtu siç bëri me të gjithë ata që garuan mirë edhe fituan. Këtu mendoj të dashur më Krishtin ta mbyll edhe bisedën për sot, por të takuar në takimin tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.